Faleminderit, zoti Kryetar! Në fakt, e thanë pak edhe parafolësit, edhe zoti Dule, edhe zoti Shehu, Avokati i Popullit, dhe jo vetëm Avokati i Popullit, por disa institucione janë bazuar në gjithë periudhën e pluralizmit në ca marrëveshje xhentëlmenësh që janë bërë mes dy palëve. Kur ne kemi qenë në pushtet, i kemi zbatuar këto marrëveshje dhe anasjelltas, sa ka qenë Fatos Nano kryetar i Partisë Socialiste. Që në momentin që ka ardhur udhëheqësi juaj në krye të partisë tuaj dhe të qeverisë, këtë që po them nuk e kam vetëm me ju, në fakt e kam dhe me kolegët e mi, jua kam bërë të qartë edhe kolegëve, edhe dje, jo më larg se dje, prisni që Edi Rama të zbatojë marrëveshje xhentëlmenësh? Kjo është, të jemi kaq naivë që të presim nga një qenie si Rama të zbatojë marrëveshjet e xhentëlmenëve, por kjo është kulmi i naivitetit në rastin më të keq. As nuk presim dhe kush ka iluzione që këta këtej që zbatojnë urdhrat e Ramës do të zbatojnë ndonjë marrëveshje xhentëlmenësh, ky parlament ka mbaruar me kohë, nuk ka asnjë vlerë. Ju që merrni urdhra këtej e këta që marrin urdhra andej, nuk zbatohet as rregullorja, as ligjet, as kushtetuta dhe ne presim ne që ju të zbatoni marrëveshje xhentëlmenësh. As nuk duhet ta zgjasim më këtë diskutim. Këtu është e qartë që nuk ka marrëveshje, nuk ka asnjë rast tjetër të ketë ndodhur në këtë parlament që të luhet me këtë mënyrë, jo po keni dhënë firmat ju. A dolët e thatë, ia kemi lënë opozitës. Kemi ardhur ne, edhe me një kandidat, s'e keni pranuar. Edhe prapë po të vinim me një kandidat, prapë s'do e pranonit. Dhe nuk ka budalla këtu që nuk e di këtë. Mbasi patë që u mblodhën firmat, dolët u bëtë bujar, ju thatë, ia kemi lënë opozitës. Nuk ka iluzione fare. Kështu që mbylleni këtë farsë të radhës, kalojeni në votim për mua edhe të vazhdojmë. Zoti Bido, ju kam dhënë fjalën.